Se i ndajmë në... Jo, po i ndajmë tani se janë bërë shumë. Jo, në fakt nuk janë shumë. Partia Demokratike është një. Bile se ata... Edhe si Partia Demokratike është një. Edhe ju me këtë... Të, po, rithemelimi çfarë është? Partia politika regjistron në qytet. Unë nuk di. Jo, kur thoni Parti Demokratike është një ku ti referon? Është regjistruar në qytet me statutin. A është drejton Lulzim Basha? S'ka tjetër. S'ka tjetër. Edhe po dua unë të ketë tjetër nuk ka. Pata tjetër çfarë janë? Socialist. Kushta pse po nuk je pjesë PD si socialist? Jo, po çfarë janë ata? Se ata po do thon deputeti Partisë Demokratike, kështu me radh grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Tani unë mund të them që jam zëvendës presidenti amerikan, po nuk jam. Jam sekretar marrëdhënie publike në PD-s. Nuk është më vetë deklarim kjo çështje. Ka ligje, ka ligj për partitë politike, ka organe drejtuese. Po ju janish deputet PD-s? Ken janish deputet PD-s? Po, nuk jam. Sot që flas. Po ju ndjeni se ju rimir vula, i referohem këtu numrit që keni krahasuar me ata të rithemelimit? Ky është një diskutim i tekaluar. Jo, nuk do ta nisja me këtë, po meqense nisi kështu të bëjmë një koment të shkurtër për ta ezauruar. Sesa ka edhe lajme mbi këtë. Është mirë apo keq, mund të bëjmë bisedë shumë gjatë për këtë çështje. Besoj mbas datës 11 qershor do sqarohet gjithçka. Por të jetë vendim të formës për gjykatës dhe pastaj besoj nuk do guxoj me njëri të thotë që jam kryetari i Partisë Demokratike, përveç atij që është kryetari i Partisë. Apo antari kryesisë partisë. Çfarë do ndodh pas 11 qershorit? Po besoj ose do jenë deputet në një strukturë pa parti, të instruar në gjykatë ose do krijojnë një parti tjetër. Ose do i bashkohen Partisë Lirisë, besoj. Jo, pyetjen e bëra krahasuar me numrat, sepse sigurisht që ata janë më shumë se ju, apo kjo s'do të thotë gjë. Po patjetër, edhe Rama sot ka më shumë mandate se opozita, po nuk do të thotë që me që janë më shumë ata duhet të shkojmë atje. Kjo është çështje principesh, nuk është çështje numrash. Keni ju kontakte me kolegët tuaj në radhët e rithemelimit? Keni miqësi, kontakte, ruan? Patjetër, po kjo është çështje politike, nuk është çështje personale. Edhe përjashtimi Zohet Berisha, por si se që një akt individual i Lulzim Bashës, pastaj kemi edhe Reza Gutën 18-orit. Nisë mos kam qenë atko në strukturat e partisë, kam qenë i dorhequr. Patjetër që kontakt... Kur takojni, çfarë i thoni njëri tjetrit ju? Ftoheni reciprokisht? Ju na bashkojni neve ju apo si? Unë nuk kam tagën për të ftuar askënd. As ata mua. Ndarja është e qartë, është për shkak të shpasur gratë Zot Berisha dhe pastaj gjepi imi i ngjarjeve të pas të shtatorit ka treguar ka krijuar një hendek të madh në raportin që ne kemi dhe me konsciencën, po themi politike të partisë, edhe me marrëdhënjet me Shtetet Bashkuara. Domethënë nuk ka asnjë shans bashkimi? I referohem këtu sepse hequr Zoti Berisha nuk ka asnjë shans. Ne kemi thënë dhe nuk ka nevojë të thuhet më. Nuk ka asnjë shans për zgjedhjet e ardhshme. Okej, okay, sepse ka, jo, ka edhe nga ata deputet që shpresojnë, ëh, për shembull, unë kisha në studio Rita Tabakun edhe ajo po priste për të pozicionuar, po priste bashkimin e madh. Në fakt, kur e pyeta Basha me Berishën s'nuk, më tha kur mos thuaj kur, në politikë gjithçka ndodh, kështu që prandaj po ju pyes. Unë politikën e shoh ndryshe, nuk kam qenë një mendim me zonën Tabaku edhe në vitet 2007-2021, s'kam se tem dhe sot. Kemi pikë pamë, unë nuk jam kaq shumë pragmatist sa shumë njerëzit. Jo, e kam fjalën. Ju e solla si shembull që kanë nga ata që presin bashkim, ëh. Patjetër që unë i pari pres bashkimin, por bashkim jo me zotin Berisha, pa Berishën parlamentar. As antar duhet parlamentar, aq më tepër kryetar, që nuk bëhet fjalë. Po, tani si po shkojnë punët me pjesën e raportit të ti me drejtsinë që me shumë gjasë tani do t'i skadoj edhe mandati, sepse po përmbushet afati që ai nuk paraqitet në parlament për shkak të situatës së tij juridike momentale. Kjo përbën plotësim kushti apo s'mjafton me kaq? Ky është problemi tim me drejtsinë. Jo, e kam fjalën, ndjeje e mandatit, mos qenit më në parlament, grup parlamentar. A e përmbush kushtin tuaj për të bashkuar, po them. Zoti Berisha ka shkuar për te, po themi, refuzimit të tërheqjes nga grupi parlamentar. Ai ka ju e mbani mend, ka zhvilluar një paralizë të njëjtë. Jo, tani që ekziston mundësia për të djegur kjo situatë. Po, them drejtën kur gjysma deputetëve dalin me bluza lironi udhëheqësin e opozitës, ndërkohë që është udhëheqësi i foltorës. Ka pak gjëra për diskutuar dhe për negociuar, kështu që atje duhet të ketin reflektim, besoj do ketin reflektim as datës 11, sidomos mas çështjes së gjyqit. Po pse jeni kaq të bindur me këtë pjesën e gjyqit? Po sepse nga pikpamja procedurale 18-11 tetori ka probleme ndaja. Unë besoj që jo, nga që të njëjtën gjë pretendon edhe krau tjetër prandaj. Po tamam, unë kam folur 18 tetor në kuvend. Por nga pikpamja procedurale nuk i heq dorë nga mendimi im që kam thënë që në atë kohë që janë bërë gabime të rënda statutore në procedurën e zgjedhjes së kuvendit.
i cili më kam pikpamja e shumicës në atë kohë, unë besoj që kanë qenë shumicë antarësisë PD-s në përkrahje të 18-vjetorit, por shumica e kësaj shumice u largua në vimësi mbasi Berisha e përdori për kthimin e tij kryetar partie foltore dhe për asgjë më shumë se kaq, për asgjë parimore. Dhe kohë këtë e tregojnë 14 maj, e tregon tani, e tregon 6 mars, e tregon dhe sot që janë katandisur me 50 veta poshtë balkonit dhe përballë zyrës së Rion Veliet. Qartë. Kjo është mbështetja popullore që kanë për fajt vet komplet. Okej, okay, për ta devijuar bisedën. Doja të ndaleshim tek rezoluta që u miratua. Në fakt kryetari juaj Lulzim Basha që panisur seanca plenare kësaj jave deklaroi që nuk e mbështet këtë nismë, pasi ai e thot hapur që është tentativë e qartë për të kapur spakun në reformën drejtësi. Për ta goditur më shumë sa për ta kapur. Okej, okay, për ta dobësuar. Për të ndërhyrë, për të përfituar prej kësaj etj etj, kemi diskutuar rezoluta e famshme që në pikën e fundit parashikon ngritjen e një komisioni të posaçëm etj etj. Tani ju e keni votën kundër kësaj nisme, sepse ajo bëhet për të luftuar korrupsionin, siç thot kryeministri. Ju e keni sepse keni hall se kjo është një pazar underground mes Ramës dhe Berishës për të goditur spakun, apo ku qëndron, po themi mosbesimi juaj? Kjo është luftuar korrupsionin me këtë farë. Kjo është njëra nga arsyet, e cila provohet nga vetë deklarata e rezolutës, nga teksti. Në tekst u qartë që do ngrihet një komision parlamentar, që ka kohë që përflitet, që ka organizuar Eduard Shalsi, mos gaboj, këtë diskurs në dhjetor, ose në janar të këtij viti, mos gaboj, para 5-6 muajsh, ku foli për nevojën për të ndërhyrë në ndryshime ligjore lidhur me institucione të pavarura, pra që nuk janë varësi as parlamentit, as ekzekutivit, as të drejtësisë, por që nuk kuptojnë sistemin e drejtësisë. Nuk besoj që ata janë ngritur për të sulmuar korrupsionin tek bordi i kullimit të bashkisë Patos. Jemi të qartë. Dhe në deklaratën e djeshme, në rezolutë kanë thënë hapur edhe për reformën e drejtësisë. Në paraposin nuk dim fare se çka kanë ndërmend bënë. E gjitha është e mjegullt, është jo transparente si gjithë punët e Ramës. Që nuk dim fare se për çfarë bëhet fjalë. E dyta, kemi drejt ta paraqyjojmë për sa kohë është ngritur ky pretendim, pra për të ndërhyrë me një komision përbashkët në institucionet e drejtësisë. Së treti, kemi precedentin e rrezikshëm të sabotimit të komisionit të reformës zgjedhore për të goditur dy vendime të gjykatës kushtetuese, vendimin për listat e hapura dhe për votën e diasporës. Pavarësisht kanë takimet patetike në Athinë dhe në Milano, por vullneti politik i kësaj maxhorance për votën e diasporës është i qartë. Është një vullnet kundër të drejtës kushtetuese që kanë shteta si shqiptar mbi 18 vjeç për të shprehur vullnetin e tyre politik në zgjedhjet parlamentare. Paktën. Duke kundërshtuar këtë projekt rezolutë, mos po jepni indirekt një kauzë elektorale kryeministrit që nesër të dalë para popullit edhe të kërkojë votën për zgjedhjet e ardhshme me kauzën e re tashmë që janë ne duam të luftojmë korrupsionin, opozita nuk e do këtë gjë, kështu që na jepni 84 mandate që ne mos kemi nevojë për votën e tyre. Tani un Ali Bab pa 40 hajdut nuk di, edhe 40 hajdut pa Ali Bab nuk njoh. Është një nga librat më të nga prallat më të njohura të letërsisë arabe, shumë kuptim plot. Një kryeminist i cili nuk ka bërë asnjë përpjekje për të luftuar korrupsionin për sa i takon ekzekutivit. Ekzekutivi i ka të gjitha instrumentet për luftuar korrupsionin. Ju e dini që çdo ministri dhe çdo institucion qendror ka drejtori auditi. Kemi një departament antikorrupsion apo të kontrollit të brendshëm, më quhet unë një ikon në Ministrinë e Drejtësisë, që në fakt do të ishte në kryeministri, siç ka qenë historikisht, i cili nuk ka çuar në prokurori asnjë denoncim për zyrtarët e vet. Nëse ju dini që nga çështjet të dhjetra çështje që janë në SPAK sot për këtë maxhorancë, ka çuar qoftë një Edi Rama apo ministrat e tij, përveç ministrit janarit të Godesit, kanë çuar në fakt për zotin Berisha, po jo për ministrat e tyre, as për veten e tij as për pak. Unë të rishem nga qëndrimi unë, por është e qartë që mungesa e vullnetit Ramës dhe qeverisë të ti për luftuar korupcionin është ta një elefant e madhe, që dukshme. Që nuk e di se si mund të apërdori një kartë që nuk eksiston. Së dyti, drejtësia po i bën punë e vetë, nuk e di që shndërhyrje ka nevojë. Opinioni publik e mështet në masën diku të mbi 70% reformën drejtësi. Këtu të vetmit pak na që më reformën drejtësi janë subjektet e metamorfoza 1, 2, 3, 4 dhe disa çështjeve tjera të organizatave kriminale që kanë marrë një supergjiro këto 11 vite, është e qartë, duket, edhe nga raportet që vinë nga ndërkombëtarët, ta lëm opozitën.
nëse nuk duan ta besojnë. Është e qartë që edhe raporti i Departamentit të Shtetit përputhen plotësisht me perceptimin e gjithë opozitës se kjo është qeveria më e korruptuar në 84 vite për shkak të numrit të lartë të dosjeve që po hetohen sot, ne flasim për ministra, sekretar përgjithshëm kryeministit, ka akuza drejt presidentit të Republikës. Apo. Po flitem çështën e pronave të ushtrisë. Ministri i Mbrojtjes ja sa kohë po e po. Kështu që nëse Spaku bën punën e vet dhe ka këtë mbështetje nga opinioni publik, nga partnerët ndërkombëtar dhe fatkeqësisht vetëm nga Partia Demokratike, asnjë parti politike nuk shprehet favor Spakut, sepse Rama në 3 raste ka sulmuar 2 herë Spakun dhe 1 herë BK-n apo publikisht. Dhe këto filmat e Ramës, këto lojrat e fjalëve, një ditë kundër, një ditë pro, vetëm për të shtyrë kohën, sepse nuk mund të ketë më bilanc qeverisë mas 11 vitesh. Sidomos kë kryeministër na bën mendojmë që rezoluta më së paku është e pavlerë, nuk ka për të arritur asnjë qëllim, është thjesht retorik, është thjesht fjalë në erë si takimet me diasporën që kthej u fërkon shpatullat dhe kërkon tu po themi tu ngacmoi krenarin, nga ana tjetër nuk u jep të drejtën e votës, sepse e kishte ndonë komision reformës zgjedhore, e sabotuan, i skadoi afati dhe nuk kanë dakord as ditën me propozimet tona që çfarë ishin. Propozime në funksion të vendimit gjykatës kushtetuese. Ne s'kemi kërkuar asgjë më shumë sesa dy vendime të gjykatës, përveç votimit elektronik dhe numrimit elektronik që prap janë në funksion të votës së lirë dhe përfaqësimit të suverenitetit popullor në parlament.